flux mjetesh në fshatin turistik të Dardhës, saqsa për minutat e tëra rruga ka mbetur e bllokuar në Majtë Bigël, aty ku ndodhet pista e skive. Në kushtet të tilla, drejtuesit e mjeteve kanë qenë të detyruar të presin në minutat e tëra në këtë vend për të lëvizur një pjesë drejt fshatit turistik dhe të tjere të linin Dardhën për të rikthyer në qytetet e tyre. I gjithë ky trafik i rënduar në majën e Bigëllit ka ardhur për shkak të parkimeve të gabuara të drejtuesve të mjeteve, të cilët frekuentojnë skipistën. Ka qenë vetë drejtuesit e mjeteve ata që kanë mundur të normalizojnë situatën, punë të cilën duhet ta bënte policia e qarkullimit rrugor. Numri i mjeteve sa vjen shtohet, çka do të thotë se trafiku në vijim do të jetë edhe më i rënduar.